ndërkohë që ti shënon bashkëni këtu, unë i them mirëmëngjes. Elvi Jahaj nga shërbimi meteorologjik ushtarak. Mirëmëngjes Elvi. Mirëmëngjes, mirëmëngjes nga ne. Mirëmëngjes Elvi, faleminderit që jemi mirëmëngjes Shqipëri. Në fakt u bë e përditshme tashmë lidhja jonë së bashku, qëllon që komunikojmë bashkë, qëllon që komunikojmë me Besa Sherollarin. Rëndësi ka që jemi bashkë çdo mëngjes dhe sigurisht të bëjmë parashikimin e sakt për gjithë qytetarët, të cilët të zgjedhin ta nisin ditën me mirëmëngjes Shqipëri dhe me parashikimin e motit që bëhet pikërisht nga shërbimi meteorologjik ushtarak. Po, atëre edhe për ditën e sotme, pra u bën disa ditë rresh që vendi ynë do të ndikohet nga masa ajrore të paqëndrueshme me origjinë jugperëndimore. Në këtë mënyrë, moti parashikohet me thiellime, por edhe alternime vranësirash mesatare dhe detë dendura të herpashershme. Vranësirat në zonën e veriut dhe të jugut do të shoqërohen me rishi shiu me intensitet të ulët deri mesatar në formë shtrëngata dhe stufira afat shkurtra, ndërsa në zonën e qendrës me rishi shiu të herpashershme por të dobta dhe lokale. Temperatura sot në vlerën minimale regjistron në zonën malore 3 gradë, në zonat e ulta 6, ndërsa në Bregdet 8 gradë Celsius. Në vlerën maksimale temperatura sot pritet të kapë vlerat në zonën malore deri në 13 gradë Celsius, ndërsa në Bregdet ato të ulta 16 deri në 18 gradë. Era do të shfryk kryesisht e lehtë nga kuadrati i jugut me shpejtësi deri në 8 metra sekond, ndërsa në vijën bregdetare dhe Lugina era pritet të shpejtësi deri në 10 deri 12 metra sekond, duke shoqëruar me valizën e detit të forcës 1 deri në 2 gradë. Faleminderit shumë Elvi për gjitha detajet që ke ndarë me ne. Të urojmë ditë të mbarë në vazhdim. Faleminderit dhe juve. Ditë të mbarë Elvi, faleminderit. Ditë të mbarë.